Të jesh dhe të dukesh i fort në këto kohë nuk është e thjesht, por duket se barën më të rëndë mbajnë prindrit. Ata që duhet u japin forcë fëmijëve për të mësuar, për të argëtuar në këtë periudhë izolimi, për të mos treguar shqetësim në sytë e tyre. Por nëse kjo është e vështirë për një nën me dy fëmijë që nuk shkojnë në kopësht apo në shkollë, mendoni për një nën me katër fëmijë, nënën e një vajze autike, që ashtu sikurse të gjithë ka edhe ajo betejat e veta psikologjike në këtë sfidë. Në fillim e mori me shumë dëshirë. Wow, do mungojmë, do jemi pushim 2 javë. Por duke pasuar ditët një pas një, filloj të mërzitej shumë madje edhe shprekur disa herë, duke më thënë dhe shpesh që a doja dalim. Unë jam prekur për pak kohë. Pse? Çfarë të ka prekur, Emily? Çfarë të ka mërzitur? Se do më marrë malli për të gjitha ato gjëra që kam bërë dhe kujtoja se s'do i bëja më pas. Absolutisht, do të rikthehesh shumë shpejt pranë rutinës, pranë shokëve, do kryesh gjitha aktivitetet. A mund ta marrim këtë si një periudhë pushimi me familjen, vëllezrit, motrat, me mamin? Ne kemi marrë si periudhë pushimi, apo jo? Për këtë kam marrë malli shumë ty që prekesh? Për këtë? Kam marrë malli për të tërë. Për të gjithë. E ka marrë mallin për të gjithë. Për të gjithë. Edhe është e vërtet. E thot gjithmonë, e thot çdo ditë. Diskriminimi është ende i pranishëm në familjen e tyre për te betejave të përditshme. Un po e ndjen dhe Emili dhe shumë e dhimbshme kur vjen çdo ditë, ndoshta jo çdo ditë, por ka dhe ditë çdo ditë, vjen në shtëpi dhe thot që mami dëgjoi që më than kështu, mami dëgjoi që më than ashtu. Mami mu larguan, mami... Unë kuptoj që edhe për njerëzit është shumë e vështirë, por sensibilizimi nuk është aty ku duhet. Robert Gajda, komisioner për çështjet e diskriminimit, theksoi në një lidhje për A2 CNN se situata ka ndryshuar, por ende ka shumë punë për të bërë. Dije nevojat specifike që fëmijët kanë të ndryshme. Ajo që kërkohet është zbatimi dhe duhet keni parasysh që një nga përgjigjet standard që japin zakonisht organet publike, sidomos kur bëhet fjalë për persona si të kufizuar, është mangësia apo mospasja e fondeve buxhet që është e patolerueshme sepse nuk mundet dot shteti, le të themi, të mos zbatoj politikat që ai veti miraton dhe pastaj të thotë që nuk ka fondet mjaftueshme. Në ditën e autizmit, COVID-19 gjithsesi nuk ka mundur të ndal maratonën e përvitshme që organizohet për këta fëmijë. Maratona nis edhe në kushtet e shtëpisë. Kemi menduar që autizmi të bëhet shkas për të mbajtur në formë gjithë popullsinë e cila fatkeqësisht sot nuk harxhon më shumë se 100-150 kalori në ditë dhe mund të ketë probleme të tjera përveç Covidit. Kështu që kemi filluar një lloj marrëdhënie të ndërsjellë për të shpresuar që në të ardhmen kjo marrëdhënie të njihet edhe kur të mbarojë kriza e Covidit dhe njerëzit mendojnë që realisht autizmi ka nevojë për vëmendje shumë të madhe, siç në këtë moment njerëzit po e shohin që është shumë e vështirë të jetosh brenda, izoluar edhe me një lloj skepticizmi ndaj njëri tjetrit. Të njëjtën gjë e vuajnë çdo ditë prindrit dhe fëmijët me çrregullime aspektet autistik. Këto përpjekje janë pikërisht ato që duket se japin forcë fëmijëve si Emily. Kjo kosht e trisht, por ato nuk harrojnë të buzëqeshin dhe të luftojnë. Nga familja Çapa dhe nga Emily në fund, a kemi një mesazh? Ne do të punojmë sa më shumë edhe sa më fort që të arrijmë sa më shumë gjëra të mëdha. Faleminderit shumë, Emily.